Ne vazhdojmë të mendojmë dhe fort luftojmë që Shkodra të jetë një qendër e rëndësishme, kombëtare dhe rajonale. Për këtë, nga prioritetet tona do të jetë që Bashkia e Shkodrës të ofrojë një cilësi dhe buxhetet të jenë funksion të këtyre linjave strategjike, një cilësi më të mirë jetese për banorët e vetë në rrasë parë, dhe pastaj për vizitorët dhe për turistët që vinë në Shkodrë. Puna e bashkisë në tre vitet e ardhshme do fokusohet në arritjen e një kape në një momenti të një kthese të zhvillimit social dhe ekonomik të Shkodrës. Bashkia e Shkodrës do jetë përqendruar tek puna siç e keni parë deri tani, si e vetmja mënyrë për bashkinë për të kthyer Shkodrës atë që meriton, dhe që ajo të jetë një qendër ekonomike rëndësishme, në radhë para qendër ekonomike e rëndësishme, por njëkohësisht edhe një qendër ekonomike kulturore e vendit. Nga investimet strategjike të filluara ose në proces janë rruga Shirok-Zoga dhe investimet në rrjetin e ujësjellës kanalizimeve të kësaj rruge, një kualifikimi i qendrës së fshatit Zogaj, ura e bunës dhe rrugët lidhëse drejt Velipojës, e fjala për urën e bunës në Pule, bajpasi lindori i qytetit të Shkodrës mbetet një nga prioritetet e investimeve tona, ndërtimi i muzeut të navigimit, ndërhyrje në kalan Rozafa, ndërtimi i urës Baçadhëkut dhe rindërtimi i aksit bërdic hyrje Shkodrës, ndërhyrja në hyrje të Shkodrës dhe rikualifikimi i bregut perëndimor të liçenit të Shkodrës, është fjala për projektin që sapo kemi filluar, rehabilitimi i molit në qytetin e Shkodrës, është fjala për një projekt që po punohet, rikualifikimi i lagjes rektare Zdrale, është fjala për një projekt që jemi duke përfunduar si projekt, por që është parashikuar të financohet dhe këtu me financim të fondit shqiptar zhvillimi. Tregu i Rusit, infrastruktura sportive do të jetë një nga prioritetet tona, për cilat kemi bërë disa negocime që të fillojnë që vitin tjetër me infrastrukturë sportive të rëndësishme. Rruga Shëngjim Velipoj, rikualifikimi rrugës Prek Alkir, loti parë që ka filluar dhe po në shkruhet kontrata për lotin e dyrë Kir ndërlyse. Ndërtimi i pjantit pastrimit të ujërave të zeza, i projekt i filluar ka herë dhe i vonuar me bankën gjermane të KFV-s. Projekt shumë i rëndësishëm për Shkodrën që do të vazhdojë shumë shpejt fazën e parë në janar. Tjetër, projekti i termoizolimit dhe rikualifikimit të 59 pallatëve, projekt që ka filluar dhe që do të vazhdoj, që mund të ketë një fazë tjetër më tej. Rijetëzimi dhe përmirësimi i vlerave të kalasë të Drishtit, ka pas disa ndërhyrje në kanalin e Drishtit, cilat në fakt asnjëherë nuk kanë bërë efektive ose nuk kanë dhënë eficiencë, shpresojmë të vendosim shpejt në eficiencë. Autostrada Adriatico-Janeane është investim i madh me donatorët dhe me qeverinë. Hekuruda Vor Hani Odit po ashtu është një nga investimet që ndikon drejt për drejt në ekonominë e Shkodrës dhe sigurisht pëllëzimi i kryerës gjithëve të qytetit të Shkodrës është një projekt tjetër që do të vazhdojmë. Të tjera investime në shërbim për mësim të shërbime publike dhe rritje së cilësisë jetës, pa tjetër dhe investime tjera që ka lidhje me kulturën, si teatri, kinemaja, institucionet muzeale, ndryshime rrugore e tjera. Këto janë disa nga linjat dhe projektet pak më konkrete të cilat përputhe me vizionin tonë për përkëthimin e qytetit në një qëndër me rëndësi kombëtare dhe rajonale. Vizionin unë lidhet me rëndësimin e bashkisë në punë për të përgjigjur me intensitet nevojave të qytetarëve dhe në qytet dhe në zonat rurale, për të arsye kemi ndërmarrë disa hapa të rëndësishme. Krijimin e ndërmarrjes së shërbime publike për cilën folëm dhe ndërmarrjes së mirëmbajtjes së objekte publike, me qëllim intensifikimin e punës së mirëmbajtjes mjediseve publike, rrugëve, trotuareve, gjelbrimit, mirëmbajtjes shkollave, të kopshteve, të godinave tjera publike, përmirësimin e sinjalistikës horizontale e vertikale, ndërtimin e rrjetit të biçikletave në të gjithë qytetin, aktivitet që do të bëhen nga ndërmarrjet e bashkisë dhe do të ketë nevojë të kontraktohen me të tretë. Identifikimin e nevoja për ndërhyrje në përmirësimin në infrastrukturë të gjithë territorit, vënien e të gjithëve në punë dhe ofrimin e kushteve më dinjitoze për punë të bashkisë, shumë e rëndësishme dhe që kemi filluar dhe do ta
intensifikoj më tej. Shkodra në vizionin ton ekipit tashmë e Shkodra e kulturës, e sportit dhe e turizmit, së pari si një politikë mirëqenie për banorët e Shkodrës në radhë parë dhe pastaj edhe si një ofertë edhe për vizitorët që luajnë një rol të rëndësishëm në ekonominë e qytetit, siç e keni parë në ditët e fundit, dhe se çfarë ndikimi ekonomik ka tërheqja dhe ardhja e tyre në Shkodër. Po finalizojmë brandimin infoturistike dhe marketimin për bashkinë tonë, po fuqizojmë produktet specifike turistike, do rrisim buxhetin për aktivitetet kulturore e sportive për dyshuar në çdo sezon të vitit një apo dy evente madhore që tërheqin vizitorë në bashkinë, ndërkohë që përmirësojmë ndjeshëm infrastrukturën për eventet kulturore dhe për eventet sportive. Kemi shumë rezerva dhe mundësi në këto dy drejtime. Bashkia e hapur si një filozofi e re komunikimi me qytetarët dhe krijimi e një marrëdhënie të re transparencë e besimi si bazë e domosdoshme për suksesin, e provuan gjatë kësaj kohe dhe mendoj se ka qenë një nga vendimet shumë të vlefshme, do thoja, ku bashkia u kthye në këtë kohë festash si një vend i jashtëzakonshëm vetëm për të vizituar, por për të ndjerë më e hapur, më bashkëpunues dhe njëkohësisht për të ashtuar gëzimin jo vetëm për fëmijët, por për çdo që viziton në bashkim me dyert hapura së fundit. Dy gjëra janë të rëndësishme dhe janë ndryshe nga më parë. Nuk ka më 30 rrugë nga 5 lekë të shpërndara dhe me qenë në rregull që po japim gjithë nga një copë rrugë, edhe çdo kërkesë po mbushet edhe pastaj rruga bëhet e pastaj kalon borxhi për vitin tjetër e tjera në radhë. Kjo si filozofi e këtij buxheti nuk do ta gjeni këtu, që të keni 30 rrugë që fillojnë e mbarojnë ose që janë pjesësore 200 metra, 20 kilometra në radhë. Nuk besoj se kjo është një gjë e shëndetshme, përveç se është një divizie që mund të kënaqë formalisht, por nuk është nga ana e menaxhimit të bashkisë. Nuk besoj se bëjmë dakord që shpërndajmë 30 rrugë me nga 50 metra, e jemi në rregull me njëri tjetrin, por në fundit ato prishën pa mbaruar pjesa tjetër, nuk funksionon e tjera me radhë të cilat për mua nuk janë. Ato që do bëjmë do të jenë sakta, të jenë të mira, të jenë mirë përzgjedhur edhe me cilësi. Kështu që nuk do keni shumë investime të copëzuara, do keni pak investime, por të mira. E dyta, nuk bëhet vlerësimi që shihni i këtu ka një gjë. Një pjesë e rrugës do të bëhen me kosto operacionale. Nuk do bëhen me investime direkt me kontraktor. Kështu se keni pesë të mëdha rrugë janë të bëhen me kontraktor, të cilat tenderohen ato të pesta. Pjesa tjetër do të jetë shumë herë më tepër se çdo buxhet që keni do të bëhet nga ndërmarrja. Dhe vlera aty nuk është vlerë investimi rrugës, është vlerë kosto operacionale. S'kemi se bëjmë me kontrata, kam gjithë kontrata rrugës me 50 metra, 500 metra, 5 milion vjetra, kontratë rrugë që s'di nga do të kush da fitoj për para. 5 milion për kontrata rrugës, ti e qurë një nga 30, ajo gjysmë në e merë a i kontraktori, 10% shkonë për. Është një gjitha ineficient. Nuk mund bëjmë në më kështu kontrata 30 rrugë nga 5 milion lektreja, që nuk dhjetë kushojnë, nuk kanë si kontrolohen e tjere më rrata. Që filozofikisht, koncepti i këti buxheti është ndryshe. Kështu që, dhe e treta që desha shtoj, prapë për gjithë njësa gjëra, ne këta kryu një instrument tjetër për të maksimizu interesin e institucionet tjera që punojnë me ne. Janë shumë institucionet tjera të cilat duhen ndjekur, përveç se duhet bërë projekte, po duhet ndjekur mënyra që si punojmë. Dhe kemi një strukturë që u përmend këtu, në organizimin e cila është vetë për ndjekje e monitorim projekte që janë jashtë bashkisë.